Nga vëllimi poetik Jeta është e jotja, kam përzgjedhur vargjet e poezisë Vish lëkurën e tjetrit, të cilën e kam shkruar në mars të 2011-ës. Eh, sa kollaj të mbash në dorë një çekiç. E gozhdën në dorën tjetër. Sa fort godet kur s'të dhemb hiç lëkurës së huaj me patjetër. Sa vështirë një pupël të mbash. Lehtësia e saj të rëndon në shpirt. Zemrën, kur ta prekin fijet e saj, të ther në kockë e në çdo ind. Lëkurës së huaj ia regj shtresat. Me thonj ndër dhëmbë ia rrjep shpresat. Lëkurën tënde butë kur e godet në palcë të arrin edhe flladi i lehtë. Kurrë nuk e ndjen sa shumë të dhemb. Kur lëkurës tënde nuk i hyn një gjemb. Kurrë nuk e ndjen helmin e gjarprit. Pa të kafshuar sytë e tij të fatit. Hiqe lëkurën tënde, eshtrat lëri zbuluar. Në astarin e saj, zemrën do ndiesh kafshuar. Vish lëkurën e tjetrit dhe qepja shpirtit. Kockat do të kopsiten nga dhimbja e Krishtit. Ju faleminderit.